Zduan marë të mirë qena nga njëri krah. Pra kemi edhe histori, për shembull, si para Kalusja, që mua më shkruan dikush është marrë me hetimin e tij dhe thotë që ai s'ka bërë asnjë denoncim. Nuk ka bërë? Asnjë denoncim. Mm-hmm. Tjetër, më shkruan për atë rastin tjetër, si ka i Zagani. Mm-hmm. Pra njëti person që është marrë me këto hetime, më shkruan që ai njeriu merrte vesh një operacion të policisë, pra punonte, si thua, paguhej për të gjetur informacion. Pra për grupe kriminale, për lëvizjet e drogës etj. Dhe nuk ja jepte policisë shqiptare në pretendimin që ajo nuk i kryente ose dekon, por ja shiste. Mua më shkruhet ja shiste policisë italiane. Pra, nuk janë të gjitha rastet shumë të pastra. Pavarësisht, pavarësisht se në rastin e parë Zaganit, informacioni ja i thoshte që ministri i lidhur me abilet, me makina e tij janë dekte, do në të tërat vërteta. Pavarësisht, më kupton? Dhe pavarësisht, ai ka shumë të drejt, ai që thotë që unë jam marrë me këtë histori, ai flet për fisin Raja, flet për problemet të tyre e tjera e tjera. Ai e ka hetuar një gjallë, se ka qenë oficeri i policisë gjyqësore dhe e ka relatuar. Po, dhe thot që mund ta ketë relatuar ose jo, nuk e dim. Tani, ideja është, ose thelbi, nuk është këtu. Thelbi është që ky fisi Raja, qa përfajson aty në Fushkruj? Këta janë njerëzit më të mirë Fushkrujës? Këta janë intelektualët e Fushkrujës? Jo, këta janë pjesë e krimit, me të cilin politika ka ndarë pushtetin atë zonë. Kjo është e vërteta. Dhe ndodha ajo historia që pam pastaj me ato kopaçet si në Sicili. Kjo është historia, nuk ka asgjë. A e dini që këta zotërinjt kishte emëruar kryeministri një shefe hipoteke që ishte atje në Fushkruj a Gudiun. Dhe vetë kjo zonja por e emëruar, sa po emëruar dhe i del një nga këta rajat aty te dera, ku shkon ti tha? Tha më ka emëruar. S'kem emëruar, tha ik. Ra, kjo është realiteti. Kjo është historia, ndarja pushtetit me krimi për vota. Për të marrë votat e krimit, për të fituar zgjedhjet. Kjo është historia. Po.